se ne do ta bëjmë një bum ekonomik. Do të krijojmë shumë e shumë vende të punës, mbi 200.000 vende të reja të punës. Ne sigurojmë se do të punësohen 120.000 të rinj. Dhuna prej orientimeve tona të cilat i konsiderojmë se janë dallueshme në krahasim me ato që kanë qenë deri më tani. Ne konsiderojmë se duhet domosdoshmërisht me ndryshu krejtësisht proporcionin e prodhimit të qumështit, në mënyrë që furnizimin e vendit ta bëjmë kryesisht me prodhim vendor të qumështit, që të investohet në prodhimtarinë primare të qumështit, të investohet në përpunimin e qumështit, edhe të subvencionohet qumështi. Dhe orientimi jonë është që të subvencionohet 100% qumështi, në mënyrë që pastaj efektet e këtij subvencionimi nga qeveria të arrihen përmes punësimit edhe përmes efekteve tjera multiplikative zhvillimore, sepse është e papranueshme që ne të importojmë gjatë vitit rreth 80 milion euro qumësht, ose të importojmë 80% të qumështit. Mirë, po krahas kësaj pastaj edhe të krijojmë hapësirë për investime, të cilat do të jenë të lirume krejtësisht prej TVSH-së edhe makineri edhe importet e tjera, dhe gjitha importet të cilat janë të lidhura me zhvillimin e bujqësisë edhe të prodhimit qumështit janë të liruara edhe nga dogana edhe nga TVSH-ja, sepse hulumtimet tona tregojnë që ato do të rikthehen përmes prodhimit të brendshëm, përmes zvogëlimit të importit edhe përmes punësimit më të madh. Ne parashohim që përmes politikave fiskale të cilat ne do t'i aplikojmë edhe masave ekonomike, siç është subvencionimi i plotë i kamatave ose normave të interesit për kredit që marrin prodhuesit të gjitha fushave të bujqësisë, rritja e subvencioneve të drejtë për drejta për prodhues, për 3 herë në krahasim me atë që e kemi tash, neve mund të sigurojmë që investimet në bujqësi për 4 vite të arrijnë vlerën prej 1 miliard e 200 milionëve, edhe që në bujqësi të punësohen rreth 120.000 vetë. Edhe punësim të rregullt edhe punësim sezonal, edhe ne do Kosovës. Lëvizja Vetëvendosje do të ndërtoj 4.000 banesa sociale në Kosovë gjatë mandatit të parë qeverisës dhe 160 kopshte apo çerdhe për fëmijë. Aktualisht janë vetëm 43 çerdhe sipas regjistrit të Ministrisë së Arsimit. Praktikisht i bie që ne ta pesëfishojmë numrin e kopshteve duke i ndërtuar edhe 160 sot. Për gjërat elementare ushqimore, si buka, mielli, vaji, sheqeri, kripa, qumështi dhe arsimi në përgjithësi, ne këto do t'i përjashtojmë nga TVSH-ja dhe kësisoj shporta e konsumatorit kosovar do të jetë edhe ma e rëndë për nga pesha, edhe ma e lirë për nga çmimi. Gjatë 15 muajve të mandatit tonë të ardhshëm qeverisës, qeveria që do ta udhëheq unë do t'i përmbush të gjitha kriteret demokratike për lëvizje të lirë të qytetarëve të Republikës së Kosovës pa viza në tërë Evropën. Zoti Beqiri, ju keni premtu sistem të tramvajt në Prishtinë. Ku ai tramvaj juaj, zoti Beqiri? Ku ai tramvaj i LDK-s? Zoti Beqiri, ju keni premtu sistem të tramvajt në Prishtinë. Ku ai tramvaj juaj, zoti Beqiri? Ku ai tramvaj i LDK-s? Në këta muaj ju keni dëgjuar premtime, fjalime, slogane. Tani duhet të them vetëm dy fjalë zemre, sepse në 23 qershor ju nuk do të zgjidhni mes dikujt dhe dikujt, por mes rrënimit të mëtejshëm dhe një rilindje për të gjithë bashkë, mes papunësisë që është ulur këmbëkryq. dhe mundësisë për 300.000 vende të reja pune, mes taksës sheshtë që po i mbyt të gjithë dhe taksimit të ndershëm që do të lehtësojë 95% të shqiptarëve, mes shërbimeve që merren kudo sipas xhepit dhe shërbimeve që do të jepen vetëm sipas nevojës, mes fshatit të braktisur në fatin e vet dhe fshatit që do të rilindë duke prodhuar ushqim për të gjithë, mes një Shqipërie ku krimi ka marrë kot duke dalë jashtë kontrollit dhe kërcënuar sigurinë e të gjithëve dhe një Shqipërie ku ne brenda 300 ditëve do të vendosim rendin dhe sigurinë. Ja pse në 23 qershor ka vetëm një zgjidhje. Partia Socialiste e Shqipërisë, numër 29. Bile, unë besoj që për kombin shqiptar në përgjithësi në shekullin 21, fati jonë matet me fatin e dy qyteteve, Mitrovica dhe Shkup. Në gjendjen e të cilën janë Mitrovica dhe Shkupi, në qatë gjendje ti e kupton se çfarë është populli yt. Është Ervin Hatipi, është një poet shumë i mirë shqiptar, është i ri, do me thonë që ne nuk e kemi letërsinë tonë vetëm atë që nis, le të themi, me rilindjen kombëtare e drejt te Ismail Kadare, po e kemi edhe Ervin Hatipin, Edlir Azizin, e kështu me radhë, ka letërsi shumë të mirë. Ervin Hatipi thotë për punën e shamive, e fustaneve, ne nuk do të duhet të bënim punën e rrobaqepësisë. Pra, politika nuk merret me rrobaqepësi. As nuk merret me çështje të berberëve. Kush çfarë mjekre ka e sa e gjatë është ajo. Pra, është një farë mendimi totalitar që duhet na ta kontrollojmë edhe dukjen e njerëzve. Lëvizja Vetëvendosje është kundër ndalimit të shamisë për vajzat mbi 16 vjeç. Duhet ta kenë fytyrën e zbuluar se përndryshe është i pamundshëm identifikimi ose duhet me gjurmë të gishtave që është tejet e parealizueshme, sidomos në Kosovë. Pra, fytyra e zbuluar ne insistojmë në atë se çka ka në kokë, jo çka ka mbi kokë. Dhe jo vetëm që ka pas hoxhallar luftëtar, por ka edhe hoxhallar dëshmor. Edhe kjo nuk është veç në luftën e tashme. Prej Ymer Prizrenit te Mulla Idriz Gjilani, të këtillë kemi pasur në uh, fenë tonë. Pra, në asnjë situatë, shqiptarët nuk kanë bërë luftë fetare në historinë e tyre. Asnjëherë. Shqiptar, musliman, katolik, ortodoks, po bektashi, kurrë nuk e keni asnjë rast ku shqiptarët ndërmjet veti kanë konflikt. Për shkak të fesë, asnjëherë. Edhe unë besoj që kjo do të vazhdojë të mbetet kështu edhe në të ardhmen. Dhe jo vetëm kaq. Në secilën luftë që e kanë bërë shqiptarët, gjeni dëshmorë të të gjitha religjioneve, të të gjitha feve. Pra na jena bashkë edhe në luftë edhe në paqe. Na jemi të ndarë vetëm në synimin e atyre që nuk na duan si komb. Besoj që tri gjëra e mbajnë kombin. Edhe këtë ka thënë një teoreticien anglez Ernest Gellneri. Ka thënë ekonomia industriale, arsimi ku I vetmi burim legjitim është shteti, na librat e historisë me lënë tregut të lirë tash, cili po shitet më shumë qashtu është historia e vërtetë. Domthon arsimi, ta thon, si burim legjitim e ka shtetin, edhe e treta është ushtria. Ushtri, ekonomi, arsim. Kur kom qenë në një tubim në një fshat Malishevës, e mor fjalën një plak një 80 vjeçar, ka vdek vjet. Edhe tha, shiko, tha, ne kishim folë një orë e gjysmë në tubim. Tha, unë tha asnjë ditë shkollë nuk e kom, nuk di me shkru, tha, çoban kom qenë të jetën, tha, po e di që për njeriun në këtë dynja tri gjona janë me rëndësi. Penda, pushka dhe buka. Edhe na metëm gjithë. Penda, pushka dhe buka. Ai pajtohej me Ernest Gellnerin, s'e din ai kush është Ernest Gellneri, po s'ka rëndësi. Domethënë, penda, pushka dhe buka, i bjen arsimi, ekonomia dhe ushtria. Pra, duhet minimum tri këmbë që të rri shkambi. Është ashtu. Nëse karriga i ka katër, po na kemi edhe shkambin me tri. Me dy s'rrin. Ama me asnjë nuk është kurgjë ajo. E na në Kosovë, as ekonomi industriale, edhe arsimin për to, edhe ushtrisë s'po lejohet. S'po dëshirohet. E kemi vështirë kështu të gjallnojmë. Neve na duhen të tria, arsimi, ushtria. Ya men yara Ya men yara Ai thot pra, kështu, para votave, dy javë një muj, dy javë thot, nëse mu më votoni, kështu thot, nëse mu më votoni, këtu pari kam me lulëzu, edhe ti, kur je i hupt, je i hupt total, Menjëherë në këtë vend, ja nis me pa anembanë udhën me lule. Pyte shpia, ala. Se, e, jo e sheh, po e parasheh, apo? E parasheh se kejt lule. Kur ta parashefësh kejt lule, ja nis me të lujt një sen mrena në zemër, e ka emnin dashuri ndaj atij që po flet. Dashuri ndaj atij personit që po duhet me ja qitë votën. Se ai thot këtu pari ka me lulëzu. Thot këtu pari në këtë vend ku do t'jem unë deputet apo kryetar a ministër a çfarë do koftë diçka? Thot këtu ke me i pa, nëse unë apo nëse unë, ke me i pa oxhakët ka 300 metre. Edhe ti e del menjëherë fabrika e cellave, e kozharës, e likurës, fabrika patlixhanave, e repave, e sheqerit, fabrika salcës, e sh... Ja nis me pa qesët e miçurinit të mushme plot me praz të thatë, dhe që ja ndrron ato tuj bajt, tuj çu për Gjermani ka 8 mark kilogrami, edhe ja nis ti me dal në Greqi me shku me gjetë farat prazve menjëherë, se po lulëzon fabrikat u nisën. Pra të hin ty ai person me zemër, me fjalë tjera, ai ta ka ble zemrën për sfati ta ka ble. E ti çka je bo këtu? Këtu je robnu, po je robnu thellë. Kjo nëpërmjet propagandës votimit, edhe premtimit. Ai premton, kur të vi une, xhadet kanë me qenë kejt ka katër lenta. Ka katër lenta, ke me hec 200 km në orë nëpër katun. Zare do gjem me ndun se qështu që edhe në këto udhët e tona po i qojnë ka 200 metra. Zare po jav qet kamera se a bo. Se mos po jav qet televizori se a është kjo punë e kryme. Shiqoni hala me gropa, kurgjo s'a bo, ma ka dal pak kerret. Se s'a bo asnjë sen. Lirono, lirono, lirono. Lirono se të tjerët paskan makineri shumë të fuqishme me të ba rob pra. Karrierista me një fjalë, me të ba rob. Deri ku shkojnë këto hoxhë pra? A ke mundësi me na kallzu deri ku shkojnë këto? Këto shkojnë aq larg. Këto shkojnë aq larg. Këto shkojnë aq larg edhe një herë po tham sa që ti vritesh, ai këndon. Se ai ma në fund thot, për një njeri si unë me ardhë me bo këtë lulëzim edhe këtë zhvillim, pse po shkojkan dy kurbana kurgjo s'a kjo punë. Edhe mendon populli pastaj se në me këta duhet me arsyetu, me të vërtet kjo duhet me arsyetu, se po lulëzon. Lulëzoj një me, lulëzoj një një metre e gjysëm a di para shkallëve, nëpër secilin oborr. Po e lulëzun gratë, të shpia. Një di metre para shkallëve, lulëzojnë të ku të hish në oborr ka lulëzu. Një di metre para dirve a ka lulëzu a ban me na leju me pyt. Një di metre para dirve të mdheja, te poshta ka lulëzu. Karrierizëm na qenka pra definicioni i karrierizmit me ndërtu një vend unë zemrën tane.